Në pak ndjesë, se doja me njërë me ditë me dimin tënë, po kam e Evi Kokalari në lidhjet të drejt për drejt me telefon, për sigurisht brënda angazhimeve të saj, të ke mundësi të adigjoj për jetimin e saj edhe komentin e saj për qëfar ka ndodhur të pak të në këto orë dhe mënyrën se si zonja Kokalari e ka ndjekur dhe më pas do të marrë edhe me ndimin tënë. Evi, më digjon? Të digjoj, në mbrëma. Mirë mbrëma, mirë se erdhe. Më shpjego pak, si ishte ngjarja në përjetimin tënd aq afër sa je? Për të gjithë ne që kemi qenë të angazhuar për një kohë gjatë, ka qenë dje ishte shumë e vështirë, sepse ishte shumë afër të humbjes. Realisht, më sot mund të gjithë zgjuar dhe Donald Trump të ishte e fatkeqësisht i vdekur. Dhe me sa duket ai, me sa kemi kuptuar, dhe tani ka shpëtuar sepse ai ktheu pa kokën, siç e ka zakon që kthehen kur flet në për mitingje. Dhe po të qenë se ta kishte akoma kokën drejt, kishte shumë mundësi që plumbet i kishte hyrë direkt në vesh dhe do ishte bërë fatale, ajo do ishte shumë fatale. Plus që kjo ka qenë një frikë që ne kemi pasur për një kohë shumë të gjatë, për arsyen se kam 2 vjetë, ose 3 vjetë që qëfar nuk i kam bërë, me gjyqe nga më të ndryshmet, më absurdet, për gjyra që akuma nuk arin të kapin, për kërcëmimet të ndryshmet, për korupcionin e tije, njërën e tjeve, në pak nuk arin të heshin do të nga skena. Dhe të tërë kemi qënë, të e pas një lojë frike, për gjithashtu më tingjet e Trumpit janë të mbushta gjithmonë, Amerikanë që duan, kështu që nuk ishte në një big concern dhe duke patë parasysh që Secret Service janë gjithmonë gati, me gjitha të vlenë të përmëndet që Trump ka kërkuar të shtohet dhe Secret Service, të njëzit që kishtin që mbrojnë. E një të gjitha që ndërme RFK Robert Kennedy Jr., i cili ka kualifikuar si kandidat presidencial, dhe ati është refuzuar gjithashtu, në një kohë që a i ka unë bërë gjëgjajnë dhe babajnë në një atentat politikë të kësaj natyra. Kështu që kështë një mundjes të taktuar të forcave të mjaftushme të Secret Service, dhe gjithashtu në bisedat e njerëzve të afër të Trumpit, dhe që të Secret Service diku ka dabuar dje. Për shumë arsye, sepse në rrasë të parë, qatia ku ishte të gjadi, ishte komplete pa vëzhguar nga forcat e policisë, ose Secret Service. Dhe kjo ngre shumë të pyetje. Por gjithashtu një dëgjova pak më të para që është e përtej që ne nuk mund të plasim dhe të japim mendime që parë ka qënë qëllimi këtë djalit për të bërë këtë. Dhe që duke pasë parasur që kjo është 20 vjeç, unë e kam patë të bështirë të besoj që kjo kishte, është ndryshë të shkosh një shkollë dhe të bësh një dëmë të tjilë, ku ke individ me probleme e mendore që e bëjnë, njërës janë shumë të vetëmuar, që bullizohen, por që të marrësh guximin, të hikosh në qatim e një ndërtese dhe të është aqë afër, ishë presidentit Amerikan dhe me shumë gjatë të presidentit të ardhëm, të ardhëm Amerikan, dhe të aqëllosh në të farë mënyrë, me duket pak e guzim shma, në kuptoj. Jo, e kam të shqyrë të besoj dhe shumë vete kam të shqyrë. Problemi është që ne nuk mund të ngrejmë akuza, edhe për ne që jemi në dhimë së këtë e përse që jemi ndjetur që në 2016 jetën e jemi që në afër që të kohën, nuk mund të ngrejmë akuza pa patuar një investigim. Një fakt, po, edhe një fakt dhe një prov dhe pa dëgjuar fjallin e fundit të autoriteteve, kuptoj. Po, kënjëri, të reguan e fundet pak të parë dhe thasë që ka dhe një lek republikanëve, duhet ju të disa gjëra.